Sheshi para stadiumit flamurtari në Vlorë ishte skena që në mbrëmjen e së premtes u shëndrua në vend takimin e qytetarëve me artistët e njohur të tingujve klasik. Ishte tenori Josif Gjipali, sopranoja Renisa Laçka, violoncellisti Florent Xhafaj, pianistja Ardita Bufaj dhe klarinetisti Sokol Moto, të cilët interpretuan muzikë të repertorit shqiptar dhe ndërkombëtar. Në ndirigjimin e Gridi Krajes të orkestrës simfonike, që mban emrin e Ibrahim Madhit, për këngëtarët lirik dhe instrumentistët, emocionet ishin jo të zakonshme. Ata interpretonin në qytetin e lindjes apo të origjinës. Unë ndjeva jashtë masë e mirë dhe këtë publik të mrekullueshëm. Edhe pse në Shqipëri erdhi për të pushuar, ftesës për të ngjitur në skenë nuk i tha jo. Në publikun e shumt ishte edhe kryebashkiaku i Vlorës Dritan Leli, që sapo fitoi betejën me COVID-19, tha se nuk mund të mungonte një koncert të tillë, që është dëshmia e artistëve të suksesshëm në Shqipëri dhe për të saj. Për të bashkuar emocionin në një natë vlonjate, në një natë vlonjate ku unë jam absolutisht shumë krenar që shkëlqen me të gjithë sharmin e vet jashtëzakonshëm Josif Gjipali.